Një nga figurat më emblematike të teatrit të kukullave, Xhavit Xhepa, u dekorua këtë të enjte me titullin Mjeshtër i Madh nga Presidenti i Republikës. Në 70 vjetorin e themelimit të teatrit, kreu i shtetit vlerësoi kontributin e Xhepës në skenë, ndërsa titulli Mjeshtër i Madh ju dorëzua familjarëve. Në teatrin e kukullave, kontributi i tij mori për masa të jashtëzakonshme. Ai ishte aktori këngëtar më i preferuar që jepte shpirt marionetave dhe kukullave. Zëri i tij vibronte në përvazin e skenës vogël, duke u bërë i njohur për gjithë spektatorët e vegjël që quanin Daj Xhepa. Me personazhe të shumta të krijuara gjatë karrierës së tij, u rrit në breza të tërë fëmijësh. Dimensioni artistik i Xhavit Xhepës u shtri jo vetëm në teatrin e kukullave, por edhe atë të estradës së shtetit, ku angazhua si aktor dhe më pas si këngëtar. Një artist i njohur dhe një emër i dashur për publikun shqiptar, Xhavit Xhepa i dha jetë shumë veprave në skenë, ndërsa për të gjithë kolegët ishte një shkollë prej të cilët të gjithë mësonin. Në ceremoninë e dekorimit, presidenti vlerësoi dhe dy figurat të tjera të njohura, si aktoren Mira Minga, e cila mbahet mend për rolin e saj tek prall nga e kaluara, dhe aktorin e teatrit të kukullave, Sokol Myzeqari.